Me lirinë dhe fuqinë e veprimit që i ka dhënë Edi Rama dhe me garancinë plotë se nuk do preket nga drejtësia, si në 11 dosjet penale deri sot, kryebashkia ku Erion Veliaj ka shtuar numrin dhe vlerat e tenderve që po burojnë miliona për grupin Rilindja G99. Rasti i fundit është tenderi i shpallur më 5 tetor 2020 me objekt blerje maska e doreza për mbrojtjen nga epidemia Covid, pa asnjë të dhënë adresimit të përdorimit të tyre, por vetëm blerje me garë të hapur, por procedura bëhet vetëm me një firmë. Ky është tenderi 5 për maska e doreza që Lalieri ka bërë në 7 muajt e situatës së pandemisë, ku bie në sy fakti se të gjitha procedurat kanë vlerën nga 1.5 milion euro me TVSH, ndërkohë që ende nuk ka përfunduar kohëzgjatja 2-vjeçare e kontratës së dytë të bërë në fund të muajit prill, sepse bëhen e si bëhen këto tender, mjafton që drejtësia të hetoj dosjet e procedurave dhe efekt shmërin konkrete të tyre. Mirpo prej një viti drejtësi ere, prokuroria dhe SPAK po bëjnë sikur nuk e ndjejnë erën e hajduturive që po bën Lalieri me tenderet në Bashkinë e Tiranës pa çka se për ditë. Bëhen denoncime të shumta me dokumente konkrete. Pse heshtet? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.